citoj një frazë nga Zia Çela. Kam frikë të plakën, por më tepër, kam frikë të vdes, pa patur pranë dorën e një gruaje. Nuk e di si u gjenda këtu, nuk e di atë që po ndodhte, por e ndjeja, në trupin tim, linte jeta. Mbi vete mbaja një dritë, që ndriçonte shtegun për vazhdimsinë e jetës. Një dritë që rrite në infinit. Misioni ishte paracaktuar. Unë isha vetë misioni. Në mua, linte jeta. Udhve nuk u fshea, por u shfaqa pikërisht ashtu, ballazi, krenare, veshur me madhështi, si vetë gjallëria që mungon të ajë shumë aso kohësh, kur bota po kuptonte se çishte jeta. Ju qasa juve dhe edhe në këtë dit jam mesjush, pa e menduar kur këthimin pas, të cilin nuk do ta preferoja, as edhe në pikën e fundit të gjaku të jetësime. Rom, viti 400 para erës sonë. Unë, gruaja romake, jetova në mjerim, si prone të tjerëve, si prone e babaj dhe e bashkëshortit, pa vullnetin tim të lirë, e duke u parë si plaçkë, që mund të më hidhnin tutje, sa herë do doja të isha si ata, të isha ndryshe, të isha e lirë. Nuk mund të zgjidhja bashkëshortin tim, dhe as të shkelja kurorën me të, sepse ndryshe, ata kishin gati zgjidhjen më të thjeshtë. Unë nuk binda në vetë vete, se nuk mund të vazhdoja të jetoja më kështu. Ishte një jetë ndrydhur në një palë darë që shtrëngoni njëra tjetrën me një forcë të pa imagjinueshme. Friksuese gjerë në palcë. Nuk mund të jetoj në një errësirë të atillë që të mbytë, edhe kur dielli do të lëshoj rrezet e ti, në këtë që ne e quajmë tokën tanë. Unë nuk mund të pranoja që kurmi im të shite, dhe hiret e mia të mbanin çmimin e vendosur nga babai apo bashkëshorti im. Dikur në errësirën e kohës, unë jetova në poligami. Jetoja me një barë të rëndë, e përçmuar, me vullnete dëshira të mahuara. Unë prisja të shija një dritë, të ndriçoja shpirtin dhe që dikush të dëgjonte vullnetin apo dëshirën time. Unë asgjë nuk kërkova më shumë, vetëm të kisha një familje time, fëmijët e mi, shtëpinë time dhe një burrë. Një burrë që të ishte qendra ime dhe jo të më hidhni në atë lumë poligamie dorë më dorë. Si grua romake, ndjeja keqardhje për si motrat e mia greke, që ende vuanin mjerimin, që unë zgjodha ta largoj me aq durim. Në qenjet e dlira, nuk mund të pranonim mjerimin, sepse ne kishim ardhur për të mbjell jetën, sepse brenda nesh, ngrihej një mal i madh force dhe energjie, që do të përmbyste çdo sfidë. Kishte ardhur me siguri koha, për diçka më të madhe, më të bukur, dhe për këtë me siguri do duhej të luftonim përsëri. Unë fillova të aktivizohem në jetën shoqërore të vendit. Fillova të ndjek mësimet e para, në ato shkolla ku baballarët dhe bashkëshortët ishin të vetmit që dikur mund të shkelnin. Madje, fillova të marr pjesë edhe në politikë. Po, në politikë. A nuk e besoni? Keni të drejtë, por mjafton t'ju them se në vitin 396 para erës sonë, ishim ne gratë që për të ndihmuar Romën në betejat e saj kundër vejit, ne vendosëm të grumbullonim të gjitha bijuterit tona dhe t'i adhuronim ato thesarit të shtetit. Ne treguam se dhe mund t'ja dilnim në krye sfidave më të vështira. Ne krijuam shoqatën e grave të Romës. A dëshironi juve t'ju përmend këtu 4 julat më të njohura e më të fuqishme të periudhës sime? E pra, Julia Domna,
dhe motra Julia Maesa, dy biat Julia Soaemis dhe Julia Mamamea, ishin të gjitha femra të përkushtuar andaj burrave të tyre perandor. Julia Domna e shoqëroi bashkëshortin e saj Septimus Severius gjatë fushatave të tij ushtarake, madje arriti deri aty, sa të influenconte fuqishëm në vendimet e tij. Të gjithë legionet e njihnin mirë atë që do ta quanin Mater Castrorum. Dhe portreti i saj do të gdhëndej në monedha. Unë gjitha forcë dhe mbërrita në mesjet. Mesjeta e errët vazhdonte të na godiste, të vuanim, të përçmoheshim. Asgjë nuk shkoi siç deshëm në gratë. Ne bënim punë të rëndonta, punonim pareshtur, pishnim bukë në nxehtësitë e furrave dhe nuk guxonim të belbëzonim. Pronari i tokave ishte dhe Zoti ynë dhe ne ishim pronë e tij. Si kur të mos mjafton të kjo, a i do të kishte në dorë dhe fatin ton, do të ishte a i cili do të vendose se me cilin mashkull në femra do duhet të kalonim jetën, duke ja hequr këtë të drejt edhe babaj tim, edhe babaj tënd. Mesjeta vazhdonte të nëmbante të gjunjëzuara. Shekulli 19. Burra. Nga do që hedhë sytë, vetëm burra. Burra që na drejtonin. Që ushtronin presion ndaj nesh, mos përfilës, arrogant, mizor, dhe ne. Ne si një plaçk në duart e tyre. Sa ironike e gjitha kjo. Në këtë tunel të errët, ne kërkonim një dritë, një shpresë. Ne kërkonim të drejta të barabarta me ata. Me burrat, ne gjithmonë që ndronim në thundrën e tyre, peheshtura dhe me frikën që na gërryen të përbrënda, për një fajt të paqen. Çfarë ironie. Por jo, as këtë herë nuk do të qëndronim në heshtje. Kur burrat filluan të organizoheshin në sindikata, edhe ne kërkuam të drejtën tonë për qënë si ata, dhe na e mohuan. Ne luftuam për sëri dhe ja dolëm, që dy prej nesh të ishim pjesë e ndryshimit. E pra, Clementine Black ishte e para grua e cila kërkoj që paga tona të ishin të barabarta me ata të burrave. Edhe kjo ishte një e drejtë e jona, apo jo? E më pas, historia na solli zëra të fort në këtë betejë për emancipimin femëror. Ishte pra, zëri Elena Gjikës, zëri Sevasti Qiriazit, zëri Gbalçikës, grave të para shqiptare, që jetën e tyre ja dedikuan barazis, arsimimit, edukimit. Po pse vallë? Si humbi? Ku venit e gjitha kjo përpjekje? Shekulli 20 dhe historia vazhdon të sillet rreth vetes. Ishte viti 1936. Si kur të isha djalë, thot libri. Nuk e kisha çuar kur më parë në përmend. Se një libër i vetëm. Po, një libër i vetëm mund të më trondiste kaq shumë. Një qenie aq e lirë si dia, që shpërndan dritë, por e mjeruar, sepse për shkak të mentalitetit patriarkal, i duhet të qëndronte e mbyllur brënda, brënda mureve të shtëpis dhe të ndërronte pa fund, si kur të ishte një djalë. E frikshme, një vajzë që nuk do më të ndihet e tillë, por një djalë. E urren gjininë e saj deri në mohimin e vetes. Ajo nuk ndihet mirë me gruan brënda saj. Nuk ndjen vlerësimin, mbështetjen që aq shumë kishte nevojë. Dhe është gjithmonë në kërkim të lirisë. Dhe këtë e gjen vetën duke ëndërruar, sikur të ishte një djalë. Ajo do ta gëzonte lirinë e saj vetëm të mos ishte më një grua, por një djalë. Dhe e dëshiron aq shumë të kundërtën e saj, aq sa lutet edhe lutet të jetë një djalë.
është gati të mohoj çdo gjë të bukur prej femre, vetëm të gëzoj pak liri. Liri prej burri, liri të lishme. Liri që rritet pa mbari. Vetëm një grua të mos jesh. Liri e shëmtuar, që të rënjos deri në shpirt, figurën e gjunjëzuar të një gruaje. Ajo dridhet nga mizoria e këtij realiteti dhe buzëqeshja e saj nuk është më aq perfekte. Dhe sytë e saj janë transformuar dhe flokët. Flokët nuk i lyhen më. A njohim ne sot një dije? A njini ju një dije sot? Çmallkim. Një grua të dhënuar mund ta gjesh edhe sot në zemër të qytetit modern, ku në vorbullën e absurdit ajo poshtërohet, gjunjëzohet, madje edhe vritet nga dora gjakatare e një bashkëshorti, apo një babaj, apo edhe një vëlla. Ah, grua, si nuk mundëm deri sot të ndryshojmë e t'i futemi në zemër këti absurdi e në mirë copa ta shpërthejmë e pastaj. Pastaj një grua tjetër të ndërtoj. Pa dale pak, po sot, ç'po ndodh sot me ne femra? Gratë dhe vajzat dhunohen në hapësirat familjare, dhe bashkëshortët, partnerët, familjarët dhe të drejtat e tyre njerëzore janë zbehur. A e besoni dot? Se gjysma e grave nga mosha 15 deri 74 vjeç kanë përjetuar më shumë se një nga 5 llojet e dhunës. Është e pabesueshme. Por 1/3 e grave dhe e vajzave kanë përjetuar dhunë gjatë 12 muajve të fundit. Është e tmerrshme se lloji më i zakonshëm i dhunës është ai në lidhje me dashurinë, ç'mediokritet, në ç'provincializëm jetojnë. Grua, që nga fillimet e kësaj ekzistence, ti linde, jetove dhe u zhvillove mbi shpinën e këtij absurdi, që përsëritet e na godet edhe sot. Të lindësh grua, nuk do të thotë të mbash mbi vete një mëkat të madh, por të jesh një bashkudhëtim i ëmbël, një bashkudhëtim paqësor e sublim, sepse ti ajo e dhemshura, e duruara, e bukura, e mira, lozonjarja, ti e bekim për shoqërin. Më thoni pra, çfarë do të ishte një botë pa gruan? Çfarë do të ishte një jetë pa gruan? Faleminderit.